Rreth 20.000 fëmijë besohet se janë bllokuar në Fallujah të Irakut, ku vazhdojnë luftimet e ashpra për kontrollin e qytetit. Udhëheqësit e Turqisë paralajmëruan Gjermaninë se marrëdhëniet do të dëmtohen nëse ligjvënësit gjerman miratojnë një projekt ligj që e cilëson gjenocid, vrasjen e armenëve nga turqit osman. Zvicra përuroi sot tunelin më të gjatë dhe më të thellë hekurudhor në botë me një ceremoni në Gotthard. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Ilir Ekonomi. Në këtë emision mund të ndiqni me së tjerash, çdo të pritet nga takimi mes kryetarit opozitës Basha dhe kryeministit Rama të hënën në Tiranë. Dyshime për abuzimet të tjera në qendrat sociale të Shkodrës. Në Kosovë, në ditën ndërkombëtare të fëmijëve, veprimtarët thonë se vendi përballet me shkallë të ulët kujdesi për të drejtat e fëmijëve. Do të kemi sonte edhe një kronik nga Gjirokastra, ku grupe të rinj nga vende të ndryshme po punojnë për të ruajtur mjeshtëritë tradicionale. Filloj me lajmet, rreth 20.000 fëmijë besohet se janë të bllokuar në Fallujah të Irakut, ku vazhdojnë luftimet e ashpra për kontrollin e këtij qyteti që u mor nga militantët e Shtetit Islamik më shumë se 2 vjet më parë. Që nga fillimi i operacionit ushtarak për rimarrjen e Fallujahs, shumë pak familje kanë mundur të largohet. Shumica e njerëzve janë grumbulluar në 2 kampe, ndërsa të tjerët kanë kërkuar strehim tek të afërmit, njofton Fondi OJQ-bes për fëmijët. Kjo agjenci paralajmëron gjithashtu se fëmijët përballen me rrezikun e rekrutimit të detyruar dhe ndarjes nga familjet. Udhëheqësit e Turqisë paralajmëruan Gjermaninë se marrëdhëniet mes dy vendeve do të dëmtohen nëse ligjvënësit miratojnë një projekt ligj që e cilëson gjenocid, vrasjen e armenëve nga turqit osman. Parlamenti i Gjermanisë pritet ta votojë projekt ligjin nesër. Në tekst thuhet se vdekjet e armenëve janë një shembull i shfarosjeve masive, spastrimit etnik, dëbimeve dhe gjenocideve që ishin një karakteristike të tmerrshme e shekullit të kaluar. Projekt ligji ja hedh një pjesë të përgjegjësisë Gjermanisë, e cila ishte aleate e perandorisë osmane. Armenia thotë se një prej 5 milion njerëz u vranë mes viteve 1915 dhe 1917. Zyrtarët e aviacionit në Egjipt thanë sot se një anije franceze kishte marrë sinjale që ndoshta janë lëshuar nga kutitë e zeza të avionit të kompanisë Egyptair që u rrëzua në detin Mesdhe. Në incidentin e 19 majit u vranë të 66 personat në bord. Autoritetet po përpiqen tani të gjejnë regjistrimet me qëllim që të përcaktojnë shkakun e rrëzimit të avionit, thuajse në fund të udhëtimit nga Parisi për në Kairo. Ministria e Aviacionit Civil tha se anija e survejimit e marinës franceze La Place i kishte kapur sinjalet nga shtrati i detit në zonën ku po zhvillohen kërkimet. Autoritetet thanë se një tjetër anije e firmës së kërkimeve në det, Deep Ocean, po shkon në vendin e kërkimeve me një robot të aftë për të zhytur deri në 3000 metra thellësi. Kandidati republikan për president Donald Trump tha të martën se ai ka mbledhur 5.6 milion dollar për veteranët e ushtrisë amerikane. Ai sulmoi mediat që i kanë vënë në pikpyetje donacionet. Manjati i pasurive të patundshme ka thënë vazhdimisht që nga muaji janar se ai ka mbledhur 6 milion dollar për organizatat që ndihmojnë veteranët e ushtrisë. Madje në janar ai anulloi paraqitjen në një debat në Iowa për të marrë me mbledhjen e fondeve për veteranët. Por deri dje Trump nuk kishte dhënë pothuajse asnjë hollësi mbi atë se si janë shpërndar parat. Ai sulmoi mediat pasi disa gazetarë kërkuan atij dhe fushatës së tij më shumë informacion për këtë çështje. But I will say Dua të them se shtypi duhet të ketë turp. Në emër të veteranëve, unë them që shtypit duhet i vi turp për këtë. Ata më bëjnë pyetje dhe janë të zemruar sepse unë u kam dhënë njerëzve shumë para. Do t'ua jap emrat e përfituesve tani pasi ju e dëshironi këtë. Në vend se të thoni faleminderit shumë zoti Trump ose Trumpi bëri një punë të mirë, ju po pyesni kush i mori parat dhe më bëni të dukem shumë keq. Kur nuk kam marrë publicitet kaq të keq për punët e mira që kam bërë. Donald Trump u tha gazetarëve se paratë e mbledhura përfshinin $1 milion që ai vet i ka dhënë për këtë kauzë. Ai tha se fondet u janë dhënë më shumë se 40 grupeve private që ndihmojnë veteranët e ushtrisë amerikane. Por disa veteranë janë të zemruar me zotin Trump duke quajtur bujarinë e tij një hipokrizi dhe duke akuzuar atë për shfrytëzimin e problemeve të tyre për të blerë vota. I think Donald Trump believes that veterans are for sale.
Mendoj se Donald Trump mendon se veteranët janë përshitje. Ai duhet ta kuptojë se ne nuk jemi të interesuar për të bërë marrëveshje si veteran, kur është fjala për sigurinë e vëllezërve dhe motrave tona ende në uniform. Ne vazhdimisht e kemi parë se si zoti Trump është i pamatur dhe thot gjëra fanatike që ne e dim se do të rrezikonin kolegët tanë dhe do t'i bënin amerikanët më pak të sigurt. In harm's way and will make this country and Americans less safe. Hillary Clinton, kandidatja e pritshme demokrate për president, i tha televizionit CNN të martën se ndërsa ajo është e kënaqur që Trump ka dhënë para për veteranët, ai nuk duhet të mburret kaq shumë për këtë veprim. Ajo gjithashtu mohoi akuzat e zotit Trump se ajo nuk ka bërë asgjë për të ndihmuar veteranët. Zonja Clinton tha se ajo ka punuar për të rritur përfitimet për veteranët dhe ka bërë edhe kontribute personale. Në Shqipëri, kryeministri Edi Rama dhe kreu i opozitës Lulzim Basha pritet të takohen pas ditën e së hënës për të diskutuar rreth reformës në drejtësi dhe asaj zgjedhore. Palët shkëmbyen komunikime mes tyre javën e kaluar, pasi kryeministri Rama ju drejtua zyrtarisht me ftesën për takim kreut të opozitës që në fundjavë. Zoti Basha u përgjigj pozitivisht duke shpjeguar se takimi ishte i pamundur në datën e propozuar për shkak të angazhimeve të tij jashtë vendit dhe se ishte i gatshëm në çdo kohë tjetër. Palët duket se kanë rënë dakord në parim që takimi të zhvillohet në një mjedis neutral në pallatin e brigadave dhe jo në selinë e kryeministrisë, siç kishte propozuar fillimisht zoti Rama. Nga Partia Demokratike sqarojnë se mbeten megjithatë për të saktësuar modalitetet e takimit, formati dhe temat e diskutimit. Kryeministri Rama ka propozuar që përveç reformës në drejtësi të diskutohet edhe për atë zgjedhore, të cilën opozita e konsideron të një interesi të veçantë. Për këtë arsye, zoti Rama ka deklaruar se do të shoqërohet nga kryetari i Komisionit të Reformës në drejtësi dhe bashkëkryetari i reformës elektorale, duke u shprehur i hapur edhe për tema të tjera. Prokuroria e Shkodrës bëri sot të ditur një tjetër rast të dyshuar abuzimi në qendrat sociale të qytetit. Në bazë të një hetimi 2 javor, sot në mesditë u ndaluan nga policia, drejtoresha dhe një infermiere e qendrës së zhvillimit social në qytetin e Shkodrës, të cilat dyshohen për veprën penale të shpërdorimit të detyrës. Sipas njoftimit të organit akuzës, nga hetimet e kryera ka rezultuar se në këtë qendër sociale është ushtruar dhunë sistematike ndaj pacientëve me sëmundje të shëndetit mendor. Prokuroria ka kërkuar ekspertim mjekoligjor për 3 paciente femra në moshë madhore që strehohen në këtë qendër, të cilat kanë rezultuar se kanë qenë shtatzana dhe kanë abortuar në mënyrë të paligjshme. Sot në Tiranë u festua Dita e Fëmijëve Një Qershori dhe me këtë rast Kryqi që organizoi një ditë për dhurimin e gjakut për fëmijë talasemik dhe shumë të tjerë që mjekohen në spitale. Korrespondenti ynë Iliriana Golli ka përgatitur kronikën. Fëmijët shqiptar festuan sot ditën e tyre të Një Qershorit, shumë prej tyre u argëtuan në festa të ndryshme, por shumë të tjerë fëmijë kaluan në festën në spitale. Kryqi shqiptar së bashku me klinikën Kate organizuan një fushat për dhurim gjaku për këta fëmijë, sidomos për ata që kanë nevojë për gjak. Sot është Një Qershori dhe kjo fushat është në bazën e bashkëpunimit të Kryqit shqiptar dhe të klinikës Kate, në ndihmë të gjithë njerëzit që kanë nevojë për gjak, por Kryqi është fokusuar në një kauzë shumë speciale që janë fëmijët talasemik. Kjo nisëm ka nisur që në fillim të vitit dhe shpresojmë që të mos ketë mbarim derisa të sigurohet 100% me dhurime vullnetare. Kryqi shqiptar dhe klinika Kate kanë ndërmarrë nismën Edhe unë dua të jetoj. Nga kjo nisëm janë mbledhur mbi 600 njësi gjaku, duke ju ofruar në ndihmë të gjithë njerëzve në nevojë, veçanërisht fëmijëve që vuajnë nga talasemia. Shqipëria ka nevojë të theksuara për gjak. Dhe nisma e klinikës Kate dhe Kryqit të Kuq, Edhe unë dua të jetoj, në ndihmë të fëmijëve të cilët vuajnë nga talasemia dhe të gjithë pacientëve që kanë nevojë, që janë në rrezik për jetën, vazhdon edhe sot në datën 1 Qershor që është dita e fëmijëve. Vazhdon edhe nesër, do të vazhdoj edhe ditët e tjera dhe muajt e tjera. Po afrohet vera dhe situata bëhet akoma më e vështirë. Ju lutemi, mos nguroni, mos hezitoni, mos kthini kokën më njan, por t'i bashkoni kësaj nisme të mrekullueshme e cila do të vazhdojë derisa të plotësohen të gjitha nevojat e Shqipërisë me dhurime vullnetare për gjak.
Pjesë të kësaj nisme për durim gjaku janë bërë shumë figura publike të artit në Shqipëri si Valbona Mema, Soni Malaj, Valbona Selim Llari e të tjerë, ndërsa sot dhuruan gjak Mira Konçi dhe Bleona Qereti, por nismën e kanë përkrahur në rrjetet sociale duke dhuruar gjak edhe shumë artistë të tjerë. Të dhurosh gjak është një akt solidariteti human i cili i bëhet të gjithë njerëzve në nevojë, është dhurata më e çmuar jetës që i bëhet këtyre njerëzve, domethënë jo vetëm fëmijëve talasemik, por edhe njerëzve të cilët kanë nevojë për operacione dhe për shumë shërbime të ndryshme. Merr një rëndësi të jashtëzakonshme, domethënë dhurimi në këtë ditë për këta njerëz që janë në nevojë, i bëj thirrje të gjithë njerëzve siç u përfshiva në këtë thirrje dhe në këtë nismë që të dhurojnë gjak dhe të shpëtojnë jetë fëmijësh dhe jetë njerëzish, që të përmirësojmë cilësinë e jetës tyre dhe të sigurojmë të ardhmen e tyre. Përshëndetje, unë jam këtu sot për ditën e Një Qershorit, ndërkohë që të gjithë fëmijët në të gjithë botën dhe në Shqipëri kanë nevojë vetëm për dhurata, fëmijët talasemik kanë nevojë jo për dhurata, por për gjak. Do doja të i bashkohesha thirrjes së klinikës Kate të Kryqit Kuq për dhurimin e gjakut dhe shpresoj që të sensibilizoj sadopak opinionin dhe çdo njeri që shikon këtë intervistë. Është një gjë që nuk e kushton asnjë gjë një njeriu të shëndetshëm dhe unë shpresoj që njerëzit të sensibilizohen nga kjo intervistë ime sot. Statistikat e dhurimeve vullnetare të gjakut në Shqipëri janë ende në rezerva të pamjaftueshme. Shqipëria mbulon vetëm 25% të nevojave për gjak, ndërkohë që vende fqinje si Italia dhe Maqedonia i mbulojnë ato plotësisht. Ky fakt i ka nxitur të përfshihen në këtë fushat dhurim gjaku një numër të madh mjekësh, artistësh dhe figura të tjera të njohura shqiptare. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Në Kosovë pati sot veprimtari të ndryshme me rastin e ditës ndërkombëtare të fëmijëve. Veprimtarët thonë se vendi përballet me shkallë të ulët kujdesi për të drejtat e fëmijëve dhe nivel të lartë rrezikësh që kërcënojnë këto të drejta. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Një Qershori, dita ndërkombëtare e fëmijëve, u shënua me shumë veprimtari kulturore e artistike në Kosovë. Por kremtimet janë vetëm njëra pjesë e kësaj dite, qendja reale e fëmijëve në vend ende duket e zymt. Fëmijët janë viktima të dhunës në familje dhe jashtë saj, ata përballen me varfëri dhe mungesë të kushteve për t'u arsimuar. Përfaqësues të organizatave jo qeveritare thonë se mbrojtja të drejtave të fëmijëve ende mbetet sfidë për Kosovën, që nga arsimime deri te shëndetësia. Donjet Kermendi nga koalicioni i organizatave jo qeveritare për mbrojtjen e fëmijëve në Kosovë, në një bisedë me Zërin e Amerikës, thotë se në Kosovë shumë kategori të fëmijëve përballen me mungesë të respektimit të drejtave të tyre. Ai u thotë se rreth 32% e fëmijëve përballen me varfëri, ndërsa shqetësuese sipas saj mbetet dhuna ndaj tyre. 61.4% e fëmijëve kanë deklaruar që kanë mësuar nga dhuna fizike dhe psikologjike gjatë muajit të fundit të intervistimit kur është bërë hulumtimi, pra që ka përfshirë edhe pjesën e dhunës. Vetëm 10% e fëmijëve me aftësi të kufizuar në Kosovë përfitojnë nga shërbimet cilësore, shëndetësore, arsimore dhe në të njëjtën kohë dhe nga arsimi. Krahas këtyre statistikave, pra të cilat ne konsiderojmë se janë shqetësuese, vazhdojmë të kemi investime shumë të ulta në fushën e mbrojtjes së fëmijëve dhe investimet e ulta po pengojnë zbatimin e legjislacionit që është i aprovuar për mbrojtjen e fëmijëve. Zonja Kelmendi thotë se institucionet e Kosovës ndajnë një buxhet të vogël për mbrojtjen e fëmijëve. Ajo thotë se fëmijët që vijnë nga familjet e varfra janë më të rrezikuarit në shoqëri. Dhe ne po vazhdojmë të shohim fëmijët e njëjtë duke kërkuar lëmosh dhe duke bërë punë të rënda, fëmijët e njëjtë të cilët po rriten në rrugë, duke humbur kështu në një mënyrë edhe fëmijërinë e tyre dhe duke u shkelur të gjitha drejtat e tyre themelore të cilat i kanë të garantuara me legjislacionin në fuqi. Problemi qëndron sepse fëmijët po identifikohen nga institucionet nivel komunal, por po mungojnë ofrimi i shërbimeve karshi fëmijëve. Një shqetësim sipas saj mbetet dhuna në përshkolla. Ne kemi rekomanduar shkollat, drejtoritë e shkollave dhe drejtoritë komunale të arsimit që duhet që të raportojnë të gjitha rastet e dhunës në shkolla dhe sidomos rastet e abuzimeve seksuale. Për arsye se janë mbi të gjitha janë edhe vepra penale, përveç që cënohet integriteti i fëmijës, shkelen të drejtat e fëmijës, dëmtohet fëmiu. Këto janë edhe vepra penale të sankcionuara me kodin penal, prandaj duhet të raportohen, duhet që t'i ofrohen shërbime fëmijëve dhe në të njëjtën kohë pastaj duhet që të zhvillohen edhe procedurat nga organet e rendit dhe të drejtësisë. Veprimtarët humanitarë thonë ndërkaq se Kosova ka një infrastrukturë të mirë ligjore për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve, por problemet qëndrojnë në mosbatimin e tyre. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.
Në Gjirokastër, grupe të rinj nga vende të ndryshme po punojnë për ndërtimin e marrëdhënieve mes profesionistëve të rinj dhe për të ruajtur mjeshtëritë dhe teknikat tradicionale. Korrespondenti ynë Raimond Kola bisedoi me disa prej të rinjve dhe përgatiti këtë kronikë. Usta Bejani është një mjeshtër i gurit në Gjirokastër që thith cigaren dhe udhëzon një grup të rinj tek punojnë për të ruajtur mjeshtërinë tradicionale të ripërtëritjes së një rrugice me kaldrëm. Herë pas here këmben guru duke u përkurur lehtë nga pesha e viteve. Të rinjt vijnë nga vende të ndryshme të Ballkanit, madje edhe nga Shtetet e Bashkuara dhe vende të tjera europiane. Regi Cibaku, pjesëmarrës nga Universiteti i Tiranës, thotë se informacioni teorik që merret në universitet është mjaft i rëndësishëm të praktikohet në aktivitete të tilla që quhen ndryshe dhe kampe të restaurimit. Pavarësisht gjithë atyre mësimeve teorike, pavarësisht gjithë atyre mësimit të shumë llojeve të konventave, mësimin e llojeve të konventave të restaurimit apo edhe të menaxhimit, marketimit, trashëgimisë kulturore, është komplet domethënë një hapësirë tjetër, është komplet një fushë veprimi tjetër kur je në praktikë dhe kur ti bëhesh pjesë e vetë të ruajtjes në mënyrë direkte, ku bëhesh pjesë e përkujtjesjes siteve të kantiereve. Ndërsa Taylor Chenevert thotë se ka ardhur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. This experience has been one of the greatest. I feel like it's been so nice. I love working with everyone here. I love being in Gjirokastra. Kjo eksperiencë ka qenë nga më të mirat, u ndjeva mirë, më pëlqeu shumë që punova këtu. Ishte shumë bukur të isha në Gjirokastër, tha Taylor. Nuk është vetëm një përfitim të punuarit si restauruese në karrierën time, tha ajo më tej, por është edhe një përfitim për sajtin. Arjeta Miftari nga Këshilli i Kosovës për trashëgiminë kulturore punon me grupin tjetër për suvatimin e një banese historike. Ajo thotë se këto aktivitete janë mjaft të rëndësishme, jo vetëm për krijimin e lidhjeve mes profesionistëve të rinj, por edhe për të inkurajuar njerëzit që të vlerësojnë dhe të kujdesen për trashëgiminë e tyre lokale. Mendoj që Gjirokastra është një qytet i jashtëzakonshëm, pasi që ne që duam trashëgiminë kulturore na bën të ndihemi si në shtëpinë tonë, kështu që çdo gjë që është në Gjirokastër është gjë e bukur që nuk mund të ngopësh me të, por në vazhdimsi të tërheq që të bësh diçka në vazhdimsi. Vasolili, pronari i shtëpisë, ndihet mirë nga kjo ndihmë të rinjve, pasi ndërhyrja në banesën e tij ishte bërë domosdoshme. Shumë e vështirë sepse tash këto kushtojnë shumë. Ajo ana ndeja që unë nuk e kam bler. Është gjysma e shtëpisë. Ajo është gati për të rënë. S'ka të zot deri më sot. Një njeri që ri brenda pa qira pa gjë kështu se s'ka të zot. Dorëzohet. Këto aktivitetet të rinjve në Gjirokastër mbështeten nga Agjencia Suedeze e Zhvillimit Ndërkombëtar SIDA. Birgitta Jansson, drejtore e Agjencisë Suedeze të Zhvillimit, thotë se është takuar me të rinj dhe ka parë nga afër punën e përbashkët të tyre. I'm very happy that Culture Heritage can continue to have these restoration camps here in Gjirokastra, working closely together with the municipality and also with the regional authorities as well. Jam shumë e lumtur që organizata trashëgimi kulturore vijon këto kampe këtu në Gjirokastër duke bashkëpunuar me bashkinë dhe autoritetet rajonale si dhe Ministrinë e Kulturës, thotë zonja Jansson. Këto kampe restaurimi organizohen në Shqipëri dhe vendet e rajonit nga organizata trashëgimi kulturore pa kufi. Leila Haxhi, që drejton këtë organizatë në rajon, thotë se është e rëndësishme që të rinjt të punojnë me mjetet tradicionale. Të rinjt vinë nga shumë vendet e Ballkanit, po edhe jashtë Ballkanit. Edhe çfarë është më rëndësishme për ne është për ata të prekin materialin, ta punojnë, të prekin edhe ta punojnë me glicirën, me drurin, me mjetet pune tradicionale, por edhe me teknika tradicionale të riparimit. Edhe për ata besoj që është një eksperiencë të vlefshme. Gjirokastra është tashmë pjesë e pasurive botërore. Vlerat karakteristike të këtij qyteti mbështeten tek ndërtimet e asambleve arkitekturore në gur dhe jeta tradicionale që mbart mjaft element të veçantë. Për Zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raimond Kola. Zvicra përuroi sot tunelin më të gjatë dhe më të thellë e kurudhor në botë me një ceremoni në Gotthard. Një prist bekoi tunelin, ndërsa udhëheqësit e vendeve fqinje me Zvicrën, kryeministri italian Matteo Renzi, kancelarja gjermane Angela Merkel dhe presidenti i Francës François Hollande u takuan në një shfaqje të solidaritetit evropian. Tuneli Gotthard, 57 kilometra i gjatë, thellë në zemër të Alpeve, lidh linjën kryesore e kurudhore të Evropës nga Rotterdami në veri me Gjenevën në jug. Ai u ideua fillimisht në vitin 1947.
Tuneli ka ngjallur shpresat e zyrtarëve të turizmit për më shumë vizitorë në vendin malor evropian. Ky tunel ja kalon tunelit Seikant i Japonisë, duke bërë kështu tuneli më i gjatë i botës. Fillimisht tuneli u ideua në vitin 1947 nga inxhinieri nga Bazeli Edward Grune. Ai ka një vlerë prej 10 miliard dollarësh. Po të kthehemi pas në kohë që në shekullin e 14 ka pasur udhtim përmes Zvicrës dhe njerëzit e përdorin që atëherë linjën veri-jug përmes masivit Gothard, thot Corinne Genoud nga kompania turizmi i Zvicrës. Inxhinierët përdorën një makineri masive shpimi të quajtur sisi për të gërryer kilometra të tëra guri shkëmbor. Inxhinierët thanë se ndërtimi ishte bërë në mënyrë shumë të përpikt, një devijim prej vetëm 8 cm horizontalisht dhe 1 cm vertikalisht. Tuneli është gjithashtu pjesë e një projekti më të gjerë për të zhvendosur transportin e madrave nga rrugët në shina, nxitur kryesisht nga një shqetësim se kamionet e rënd po shkatërrojnë reliefin natyror dhe të pacenuar të Alpeve zviceriane. Votuesit zvicerian miratuan ndërtimin e tunelit në vitin 1990 dhe ndërtimi filloi në vitin 1999. Ne zvicerianët jetojmë shumë pranë natyrës, natyra është pjesë e jona, natyra është baza e gjithçkaje për ne, përfshin industrinë e turizmit në Zvicër dhe ndërtimi i tunelit na mundëson zhvendosjen e trafikut të rënd të transporteve nga rruga në hekurudh, duke mbrojtur kështu malet, thot zonja Genoud. 28.2 milion ton gur u transportuan nga tuneli. Më pas u deshën 4 vjet për instalimin e sistemit hekurudhor, përfshirë shinat, energjinë elektrike, telekomunikacionet dhe sistemet e sigurisë. Dhe që nga tetori i vitit të kaluar, ekspertët kanë kryer prova me trena me shpejtësi 275 km/h përmes tunelit. Zyrtarët e turizmit shpresojnë që tuneli të shtojë numrin e vizitorëve në vendin malor me 8.1 milion vet. Megjithëse marsi i këtij viti shënon një rritje në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, zonja Genoud thotë se kohët e fundit ka pasur një rënje të numrit të turistëve, kryesisht për shkak të vështirësive të monedhës së ndryshme. Kur tuneli të fillojë të funksionojë, zonja Genoud e kompanisë së turizmit parashikon që numri i turistëve të rritet në Ticino, rajonin që flet italisht në jug të Zvicrës. Malet dhe reliefi janë një nga arsyet kryesore që njerëzit vizitojnë Zvicrën, prandaj ruajtja dhe përpjekjet për të garantuar që brezat e ardhshëm të jenë në gjendje ta shijojnë natyrën janë një nga përparësitë, thot ajo. Tuneli Gothard Base pritet të fillojë funksionimin e plot më 11 dhjetor 2016. Një raport i ri publikuar nga fondacioni Walk Free të ecësh i lirë thotë se rreth 46 milion njerëz në mbar botën jetojnë në kushte skllavërie, shumica e tyre në vende si India, Kina dhe Pakistani. Në raport u kërkohet qeverive dhe bizneseve që të bëjnë më shumë për të dhënë fund sistemit të shfrytëzimit që nuk kursen as fëmijët. India është demokracia më e madhe e botës. Më tepër se 800 milionë e popullsisë së saj prej 1.2 miliard banorësh kanë të drejtën me ligj për të votuar. Megjithatë, India ka më tepër sklevër se sa çdo vend tjetër i botës, mbi 18 milion vet, sipas indeksit më të fundit për skllavërinë globale. Në Indi ka forma të trashëguara të skllavërisë. Atje ka një histori shumë të gjatë të formave rurale të skllavërisë në bujqësi. Pra është një problem që indianët po përpiqen shumë ta zgjidhin dhe që e kanë trashëguar nga e kaluara, thot autori kryesor i raportit. Indeksi që mat punën e detyruar, varësinë nga borxhet, martesën e detyruar dhe shfrytëzimin seksual në 167 vende të botës, publikohet në mënyrë periodike nga fondacioni australian Walk Free. Fenomen ndodh kur një person nuk mund të largohet nga vendi, ose i shmar pasaporta, ose atë apo një pjesëtar të familjes së tij e kanë kërcënuar me dhunë. Pra ata nuk mund të lëvizin prej andeje, ndoshta edhe më keq, i trajtojnë si kafshët në një fermë. Në vendet aziatike ndodhen rreth 60% e sklevërve të botës moderne. Pas Indisë vijnë Kina dhe Pakistani. Në këtë fabrikë që prodhon tulla në Pakistanin jugor punojnë burra, gra dhe fëmijë për një pagë të cilën ata nuk e shohin kurrë me sy. Jam në borxh. Na u desh të marrim borxh për të ushqyer fëmijët. Un kam një borxh prej 600 deri 750 dollarësh që nuk ka për të fshirë për sa kohë që un jam gjallë. Do të hiqet kur të vdes sepse inflacioni është shumë i lartë, thot ky punëtor.
Punëdhënësit i mbajnë të gjitha fitimet e këtyre punëtorëve për shkak të borxhit që ata kanë dhe u japin atyre vetëm ushqim. Njerëz në vende të tjera të botës ndodhen në situata të ngjashme. Puna e detyruar është një problem i madh në mbar botën. Ne kemi dokumentuar shpesh punonjës imigrant, vendas, si dhe punëtor ndërtimi, të cilët kanë qenë objekti punës së detyruar. Ka vende që zbatojnë në mënyrë sistematike punën e detyruar, për shembull në Korenë e Veriut dhe në Uzbekistan, në fushat e mbjella me pambuk. Mbrojtësit e të drejtave të punonjësve i kërkojnë kompanive që bëjnë biznes në këto vende të sigurohen që partnerët e tyre lokal të respektojnë ligjet e punës. Por ata thonë se përmirësime të rëndësishme mund të bëhen vetëm përmes një fushate të bashkërenduar nga qeveria. Rumania ka në plan të modernizojë 2 fregatat e saj në pritje të vendimit të NATO-s për të krijuar një flotë në detin e Zi. Marina rumune pret disa ndryshime të mëdha në anijet e saj, pasi fituesi një kontrate prej 220 milion eurosh për modernizimin e flotës do të shpallet këtë javë. Rumania i ka vënë shpresat e saj tek NATO-ja që pritet vendos për të krijuar një flotë në detin e Zi në takimin e saj të radhës në Varshavë në Korik. 2 fregatat e marinës rumune do të pajisen me sistem të mbrojtjes ajrore, ndërsa sistemi i tyre elektronik do të përmirësohet. În cadrul etapei a doua de modernizare, gjatë raundit të dytë të modernizimit presim që fregata jonë të ketë aftësi të mbrojtjes ajrore për t'ju përgjigjur kërcënimeve dhe sulmeve me raketa. Gjithashtu aftësia jonë për luftime në tokë duhet të zgjerohet. Këtu përfshihet modernizimi i sistemit radarëve, luftës elektronike dhe sistemet e komunikimit. Të 2 fregatat u nxorën nga përdorimi nga Marina Mbretërore Britanike në vitin 1999 dhe ju shitën Rumanisë në vitin 2003 me disa armatime të tjera përfshi një sistem të hedhjes së raketave. Fregata Regina Maria është e pajisur tani me topa, silur dhe raketa hedhëse. Cea de-a doua etapă de modernizare a fregatelor T-22. Faza e dytë e modernizimit synon të përfundojë kapacitetin operacional. Ky është një program ambicios që mban parasysh zhvillimet e sigurisë në detin e Zi dhe të rritjes së kapacitetit operacional të fregatave. Është e detyrueshme që modernizimi i tyre të bëhet në një kantier detar në Rumani. Bregdeti rumun në detin e Zi shtrihet deri në gadishullin e Krimes, ku grupet ushtarake ruse kanë marrë kontrollin nga autoritetet ukrainase dhe aneksuan territorin në vitin 2014. Qysh atëherë rajoni ka parë një shtim të pranisë së NATO-s për të ulur shqetësimet e veprimeve ushtarake ruse mes vendeve aleate që kanë qenë në influencën sovjetike për dekada të tëra pas luftës së dytë botërore. Një tjetër fqinj i Rumanisë, Moldavia, jeton me frikën se rajoni i saj separatist rusish folës i Transdjesneras mund të ketë të njëjtin fat si Krimea. Ekipet e kualifikuara për në finalet e kampionatit evropian të futbollit kanë filluar tashmë përgatitjet për turneun që fillon më 10 qershor. Në grupin A merr pjesë Franca, Rumania, Shqipëria dhe Zvicra. Franca ka fituar 2 kupat kampionatit evropian në vitin 1984 dhe 2000. Francezët kanë fituar gjithashtu kupën e botës në 1998. Në grupi A do të fillojnë ndeshjet më 10 qershor me një përballje mes Francës dhe Rumanisë në Stade de France. Shqipëria ka arritur tashmë ëndrrën e saj duke u kualifikuar për herë të parë në një turne të rëndësishëm dhe shpreson se mungesa e presionit psikologjik mund ta çojë përtej fazës së grupeve. Diaspora shqiptare në Evropë, ku banojnë shumica e lojtarëve të skuadrës nga Kosova dhe Maqedonia, ka bler 26.000 bileta për ndeshjet e grupit. Pothuajse gjysma e skuadrës së Zvicrës përbëhet nga lojtarë me origjinë shqiptare, si Granit Xhaka që do të luajë kundër vllajt të tij Taulant me skuadrën e Shqipërisë. Ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Mirupafshim. Je suis Michel Joseph, présentatrice du programme Anglais Télé pour La Voix de l'Amérique. Suivez-nous sur La Voix de l'Amérique, retrouvez-nous sur lavoixdelamérique.com.